autostrados, në sendet fondat, është, ka qenë dy persona të cilët janë isur në drejtim spitalit, janë të identifikuar, dhe persona të cilët kanë qenë pjesë e sherrit, edhe ata janë të identifikuar, në momentin që persona e dëmtuar kanë arru në spitalin e Fierit, ka ndodhur një incident në ku policit, i cili policit patrullës përgjithshme, i kanë marrë aksidentalisht armën nga brezit dhe njëri shtetas të cilin ne e tashme kemi të identifikuar se kush është, ka qëlluar ndaj dy personave të cilët ata kishin pas konfliktin e mëparshëm. Kemi shoqëruar në polici dy persona dhe po punojmë për katjen e dy tjerëve të cilët po, siç e thash, janë të identifikuar nga jonë. Me stafin e spitalit po bëjnë pamundurën për shpëtimin e jetëve të dy të dëmtuarve me armë zjarri. Gjendja sipas stafit është normale, nuk kanë probleme serioze për jetën. Dhe themi që kjo ngjarje po hetohet, po grumbullohen të gjitha provat e mjaftueshme për të zbardhur plotësisht. Personi ka qelluar është dalur? Po. Është shoqëruar. Është shoqëruar. Janë shoqëruar dy persona të cilët kanë qenë atë dhe i treti tani ne jemi duke i bërë kontroll banesë. Sa persona janë qelluar me armë? Dy. Dy dhe dy janë të dëmtuar me sende forta. Identitetet do t'i merrni në sa po të përfundoj faza e parë e grumbullimit të provave. A ka panik për qytetarët apo pacientët që vinë spital? Ne jemi të gjithë këtu, siç e shikoni, në ndihmë të qytetarëve, të rendit, të sigurisë, edhe stafi i spitalit, siç e shikoni, edhe drejtoresha është me mua, jemi të gjithë këtu.